Qeveri, imuniteti Belinda Ballukut, protesta e djeshme opozitës, janë këto tre çështje që do diskutojmë gjatë minutave në vazhdim. Kam të ftuar në studio Reldar Deda, gazetar. Reldar, mirë se erdhe, faleminderit. Në lidhje të drejtë për drejtë online është Poli Hoxha. Poli, përshëndes, faleminderit që jeni aty CNN. Përshëndetje dyve. Reldar, e nisim bashkë me ndryshimet në qeveri. 7 ndryshime, largohet Belinda Balluku, Elisa Spiropali, Piro Vongu, ishin të pritshme? U surprizove në një Faktikisht nuk e për Ballukun ishte e pritshme sepse u pezulluar, po kuptohet që pesha dhe punëve realisht ngelet po përsërit tek Balluku, sepse 3 të paktën nga ministrat që u vendosën janë i përkasin përzgjedhjes, intuitës, ngritjes në karrierë të domenit të Balluku. Kështu që pra ajo, edhe nëse nuk është de facto dhe de jure ndoshta pjesë e kabinetit qeveritar, gjithsesi vizioni dhe intuita për të bërë punët e mazhrancës socialiste i përket habitatit të asaj, sepse janë produktet laboratorit kush tjetër përveç të Karakaçi, është i Ministrisë Mbrojtjes dhe zëvendës kryeministre. Ajo ka qenë bashki, ka qenë bashki me pjesë e lidhjes. Po thuaj që janë pjesë pa diskutim, Balluku sot ekipi Belinda Ballukut. Unë nuk po them që Balluku drejton atë, po them që intuita, vizioni, profesionalizmi i asaj, mënyra se si njerëzit kur rekrutojnë dikë e përzjedhin, kanë ca parime, ca etiketa që e bëjnë dikë të shtyhet drejt një individi caktuar. Kështu që ata i përkasin këtij domeni, domethënë kësaj shtampe, dhe kjo nuk është gjë e keqe, kjo është gjë shumë e mirë. Unë kam një problem me ministrat, e kam kjo problem teorik dhe filozofik, që unë nuk jam partizan i ministrave teknik. Kur çështjet janë politike, sot kriza është politike, kërkohet pesha, Ferit Hoxha është një njohës shumë i mirë i diplomacisë, por personalisht më ka lënë është teknik, është teknik, por e njeh mirë fushën në cilën vepron. Mu personalisht më ka lënë një shije shumë të keqe deri në servilizmin ekstrem, bajat ballkanik, kur foli në atëherë për librin e leadershipit, ku Gjoja ja kishte sugjeruar Rama një ambasadori me karrierë 30 sa vjeçare në diplomacinë shqiptare, mu duki çike tepërume, mu duk një servilizëm katundaresk, i cili nuk përfaqëson realisht vizionin që duhet ketë një ministër i jashtëm. Kjo është eksperienca ime, ndjesia ime që unë mora ndaj figurës atij, por pa diskutim ai është një figurë që e njeh fushën. Kështu që pra, problemi teknik, dhe kjo është kritika ime, është ministrat teknik nuk janë ministra që i japin zgjidhje situatës në cilën ndodhemi. Nëse ka nevojë shoqëria shqiptare, ka nevojë për ministra politik të cilët kanë një peshë, një gravitet profesional, integritetit figurës në shoqëri, të cilët kanë kurajën për t'i thënë stop kreut të qeverisë, ose kanë kurajën për të orientuar politika të caktuara në funksion të opinionit publik qytetarëve shqiptar. Largimi i Spiropalit është një, aty tregon që dominanca e pushteti i zonjës Balluku është shumë i fuqishëm tek mazhranca socialiste, dhe politikan mediokër si Spiropali dhe një grup të tjerësh nuk mund të kenë peshën e Ballukut, që për hir të vërtetës tregoj që është një nga politikanët të paktën te majta që ka gravitetin më të lartë. Dhe Vëngu? Largimi i Vëngut? Largimi i Vëngut u zëvendësua me një tjetër personazh i cili teknik dhe ai nuk ka ndonjë peshë të madhe si njëri si tjetri, besoj që janë njësoj. Nuk shoh ndonjë gjë që të thuash se çfarë ndodhi. Vengu realisht ishte një personazh i cili i dha një impuls shumë të madh Ministrisë Mbrojtjes, pak në kohën e përmbytjeve ishte shumë aktiv, një komunikueshëm me media. Po problemi është që përzgjedhja e Ramës nuk është bërë, qoftë dhe përzgjedhja, qoftë dhe largimi nuk është ndërtohet mbi punën dhe rezultatet e punës tyre. Është pak a shumë një qetësim nervash, një ulje tensioni në opinionin publik, pra një shfrym i tensionit të madh, me idenë për të treguar
se i ka marrë reflekse qytetare, pra e ka kuptuar tensionin në shoqëri, por nuk është kjo kritika. Kritika është që sot një kabinet qeveritar në kohën në cilën ndodhemi ne kërkon pesha shumë të mëdha dhe kërkon aktor politik. Kur flasim aktor politik, pra personazhe politike do thotë aktor të cilët dalin nga vota popullore, e njohin partinë, njohin elektoratin, kanë dhe integritet, por sot këto figura pothuajse janë menjanuar totalisht nga skena politike, sepse mënyra se si bëhet ky bulmet është i përzgjedhur nga një individ dhe nuk ka tagër për t'u. Si të dukun këto ndryshime? Ishin të pritshme? Ndonjë emër që të surprizoi? Është ndryshimet në vetë, domethënë janë pjesë e zvarritjes së kryeministrit Edi Rama për një diçka më të madhe, për një diçka që pak zë ju lutem në studio që të dëgjoj dhe Reldari. Po, janë pjesë e një procesi zvarritje drejt fundit, që jo nuk e ka dhe aq as politikisht në pikpamjen me opozitën apo me fuqinë e brendshme që ka Partia Socialiste, sepse kështu është e konsoliduar me 83 mandate, por për zvarritjen që ka drejt daljes në fat të një organizate të madhe e cila po identifikohet nga SPAK-u dhe nuk ka më thjesht trash duke përfshirë Balluku, por e kemi të njësuar tashmë dhe vetë kryeministri Rama e ka njësuar veten me gjithë të veprimtari organizative korruptive. Fakt është që zonja Balluku as nuk dënjon, madje poshtëron që të mbroj veten apo justifikoj veten, nuk merr pjesë as në këshillin e mandateve, as në mbledhjet e grupit parlamentar siç mungoi dje. Këtë detyrë e ka marrë përsipër vetë kryeministri, vetë kryetari i partisë, vetë kryetari i grupit parlamentar në një farë mënyrë se as Balla nuk flet më, as në këshillin e mandateve s'kishte folur dot. Dhe gjitha kjo, domethënë, ka arritur në këtë pikë që ne jemi në një situatë kur duhen akte. Edi Rama dje pas 100 minuta gjithë pyete, po pse e mblodhi grupin parlamentar dhe ministrat? Pse i vur ministrat u çliruan pas fjalimit 100 minutë, sepse nuk tha asgjë për ndryshime e ministrash dhe qeverie, por çfarë mbajnë edhe ato fjalimet 7 minutë të relaksuar, po t'i vire. Kërvangu për shembull ishte shumë entuziast për punën që kishte bërë dhe që po bëte. Dhe në darkë së pata e njeshit pa dinë e tyre, domethënë kupti kokat. Mua më kujtoi situatën e 2017. Spiro Pali, Poli nuk dinin asgjë që zot ishim në krye të këtyre dikasterëve? Spiro Pali është i gjithë operacionin në pikpamjen politike më kujton operacionin, nuk është se ka bërë përpara Edi Rama, se tani është bërë dhe i lehtësueshëm dhe përsëritës, qoftë bajat, do të thoshë, qoftë edhe në skema, qoftë në strategji për të kaluar një moment të vështirë, por qoftë në batuta. Më kujton 2017, kur pasi mbrojti shumë fort zotin Tahiri, pa pritur që ishte edhe përpara zgjedhjeve, bëri ndryshim të qeverisë. Atëherë u krija si një buje madhe, këtë radhë kishte 4, atëherë 3 më duket, jo Beqen, jo çfarë lëvizë disa të tjerë. Dhe gjitha kjo për të spumuar një çështje si çështja e Ballukut, që është vetë çështja e tij sepse nuk e fsheh më. Dhe në fund fare ne nuk morëm vesh atje, kuptuam domethënë që ai Ulsi Manja nuk i ka çuar akoma raportin, çfarë raporti vetëm një fjali je pro apo kundër kërkesës së SPAK-ut për heqjen e imunitetit, dhe nuk mësuam domethënë se kush për elefantin, çfarë do bëj me elefantin që ka brenda. Pra që do t'i shpall luftë SPAK-ut dhe gjithë kohës, por në mënyrë institucionale, se me fjalë dje i bëri cop-cop, dje arriti dhe tha një fjali të pa precedent, tha që kura kundër antikorrupsion është bërë më e rrezikshme se vetë korrupsioni. E që u bë virale pastaj, jo? Është bërë virale edhe në rrjetet sociale kjo. Kush është kura antikorrupsion që zgjodhen ndërkombëtarët me reformën? Është një strukturë që ka vetë fjalën antikorrupsion brenda, që është SPAK-u dhe gjykata e posaçme. Kështu që në këtë kuptim lëvizjet ishin kështu. Kurse Spiro Pali, lëvizja e Spiro Palit është vërtet e papritur, pavarësisht se kishte bërë një paralel. Kishte dhënë një sinjal, po, që nuk po ndryshonoi gjë e madhe tek Ministria e Jashtme. Donja Spiro Pali ishte socialistja e fundit në atë qeveri. Aty tani më s'ka socialist fare, domethënë as mund të identifikosh një. Pavarësisht se thotë që Toni Gogu. Toni Gogu a klerik? Po. Gogu politik është, klerik. Jo, po vjen nga lëvizja e
ati agenda senat, ka lëvizja e Rion Velis e tjere. Po gjithsesi, nëse Elisa ishte një më tipike sepse vjen nga Freshi, nga greva e famshme e çadrës. Nga 99 vjen po. Dhe ajo. Ore në thelb dhe Tiramas socialist tani po të shikojmë, po flas për karrierë brenda partisë. Gjithsesi, unë nuk se po godet socialistët sepse s'ka më socialist. Do të thënë vetë Rama po ta shikosh e trajton Partinë Socialiste si një plaçk të tij që me të cilën bën çfarë të dojë. Çështja është që Ministria e Jashtme në ndërtimin e zonjës Spiropali është fakt që nga shtatori që është krijuar qeveria dhe deri në ditën e fundit me një vizitë në mendimin tim që kishte kohë që si ishte parë në Kosovë, një vizitë gjithëpërfshirëse nga presidenti, kryetarët e partive, të opozitës e tjere, zonja Spiropali duke sikur kishte me veprimtarinë e saj në mënyrë paralele, po krijonte një kontrast të madh me Edi Ramën në marrëdhënie me ndërkombëtarët. Duke sikur kishim një ishull brenda qeverisë apo Partisë Socialiste që një individ bënte takime bilaterale. Mos harrojmë ka pritur në shtëpinë e bardhë Edi Rama, s'ka asnjë takim bilateral, e theksoj. Multilateral mund të ketë, aty ku mblidhen të gjithë, dhe takojnë për shumë, por bilateral nuk ka. Zonja Spiropali në shtator e ka pritur në shtëpinë e bardhë asistenti i parë, domethënë i Trumpit. Tani para 3 javësh në fillim të shkurtit e ka pritur Rubio. E dini takimin me Rubio. Dhe zonja Spiropali në mbledhjen e mbyllur dje, siç ka dalë nga burime, do të thënë Edi Rama është ankuar dhe ka thënë që ne po luftojmë njëri tjetrin dhe po ankohemi te ndërkombëtarët. Ne e dim tani dhe këtu kalojmë në një dimension tjetër, brenda partisë ka klane që nuk e shkojnë me ty dhe ne e dim atë mos përputhjen e Spiropalit dhe çfarë përfaqëson brenda PS-s me Ballukun, kështu që mund ta marrim dhe një luftë klanesh që e fitoi Balluku. Kurse që ta mbyll ndryshimet në qeveri, hoqën Belën vun Ballukun, e kupton sepse duhet të theksoj që dhe tek komisioni i mandateve prokurorët e ngritën këtë problem. Dhe kur shkon tani atyre nuk ju intereson më është ministri apo jo, sepse ata e argumentuan dhe kështu, është shumë interesante. Dhe do dalë që u bë dhe më keq. Që kjo tha, edhe kur është e pezulluar, kjo kontrollon, tha gjithë drejtorit, tha ka vënë njerëzit e gjithë drejtorit, ku ne kemi punë, duhet të marrim materiale, po jetojmë. Po tani që njerëzit e saj janë dhe në ministrin? Jo vetëm që ajo ka bërë ndryshime kur ishte dhe e pezulluar, por dhe i ka kopsitura gjithë drejtorët e tjerë që janë tagër i SPAK-ut, por ajo arriti, do të thënë që njerëzit e barkut të klanit të saj tash shkojnë dhe në qeveri. Kështu që në këtë kuptim, ndryshimi është fare formal, është siç ka ndarë të krijuar një zhurmë, por që nuk zgjidhet asgjë. Po pse Reldar, mbetemi edhe pak te ndryshime dhe pastaj kalojmë dhe te imuniteti. Pse i bën Rama këto ndryshime tani? Po ndryshimi në Rama nuk mund të shpëtonte pa një ndryshim sepse pikë parë u pezullu zëvendësministja dhe ministra, pra ndryshim do kishte gjithë, nuk do t'ju shmangë ndryshimin. Problemi jo të tjerë, dakor, deri diku te pa diskutim tek dëgjoj, ministria e jashtme, nëse do të referohemi asaj, ishte një ministri e cila në syrin e Edi Ramës dhe po të shifshe dhe aktorëve të tjerë kishte marrë shumë vërejtje nga Spiropali. E dyta, Spiropali po tentonte të minoste, siç e tha dhe Poli me të drejtë, të minoste paka shumë kabinetin qeveritar të zotit Rama dhe ne ishte kthyer në një lloj materiali që merrte dhe çonte me vete duke e shpërndar në diplomacitë europiane, por edhe në tutje për te Atlantikut. Kështu që e bëri shumë të brisht pozitën e kabinetit qeveritar. Dhe realisht Rama kërkonte një lloj stabiliteti për sa i përket aktorëve të tij ndaj qeverisjes, kërkon stabilitet sepse është një qeverisje që ka lënë shumë njolla. Unë më shumë mendoj që ka lënë njolla nga pikpamja e ekonomisë, mënyrën e politikave orientuese që ka, se sa lidhur me raste të caktuara. Po, dhe këto ndryshime Rama i bën për të hequr vëmendjen. Këto ndryshime i bëri, po gjithmonë ndryshimet erdhi pikë parë i zhvendosi vëmendjen totalisht, zhvendosi vëmendjen nga kauzat
që prevalonin gjatë këtyre muajve. Vëmendja u zhvendos totalisht, tash më merremi me performancën, me ministrat e ri, kush janë performancat atyre, këta që ikën, cilën performancë pati, pra nga pikpamja e marketimit politik, ai bëri një zgjidhje inteligjente. Pa diskutim, kujdo, kanë literaturat para 40 viteve këtë gjë, por nuk është sa një kërësi. Por problemi që ndronë që edhe impulsi që jep në shoqëri, pra, po reflekton irritimin e simpatizantëve, irritimin e strukturave partijisë, irritimin e opinionit publik, a jep sinjale që e ka lexuar, e ka kuptuar dhe po jep ndryshimin. Vretja më e madhe është edhe realisht problemi ku qëndron, se duhet kapim problemin e qeverisë. Nuk lidhet me figurat. Ju më vendosni për shembull një njeri shumë profesional, shumë teknik në krye të, po vendimet për të bërë politika të dikasterit caktuar i marrin oligarkët muaj më para. Dhe thjesht ky plotson dokumentacionin dhe përpilon dokumentacionin. Prandaj kërkohen aktor politik në situata krizash, sepse një ministër i cili ka tagrin, ka elektoratin me vete, ka besimin e qytetarëve, besimin e simpatizantëve dhe ka ngritur figurën, pra është një figurë e ngritur, nuk ka nevojë të përpunohet nga laboratorët e marketimit të mazhorancës socialiste. Ai është tashmë, është rritur në fushat, është rritur në betejë, ka fituar vota, ka krijuar besim, është një profesionist, sepse dhe në profesion është ngritur si figurë, pra ka plotësuar rrethin e karrierës politike dhe nuk mund ta marrin oligarkët ta tërheqin për hunde një person që ka arritur, ja të lutem, se është shumë filozofike kjo, që ka arritur ta ndërtojë gjithë backgroundin e tij në një shoqëri të caktuar. Prandaj emrat teknik janë thjesht plotësues dokumentacionesh, ku vendimarrjet bëhen në vatra tjera pushtetit. Shumë të diplomacisë. Po mund ta thash një detaj, Ferit Hoxha. Ferit Hoxha njeh shumë mirë. Jo, për te asaj, çfarë duhet? Domethënë, dëgjoj, kërkohet emra politik. Po, kërkohet emra politik të cilët duhen ministra politik, ministra të cilët kanë ndërtuar një karrierë politike, që janë dikush i realisht në shoqëri, kanë vota, sepse kur ke vota ke edhe mbështetje. Që edhe diplomacia nuk bën po pa diskutim do të jetë një person, një yesman i kryeministrit Edi Rama dhe të gjithë mund të jenë yesman kryeministri Edi Rama, po dikush, për shembull, kemi Shkëlqim Canin që dha dërheqjen. Pra, dha dërheqjen në një moment kur e kuptoi se ky projekt i inspiratorëve jo vetëm kriminalizon qeverinë, por kriminalizon edhe ato personalisht dhe një person që ka bërë një karrierë politike, intelektuale, nuk mund të njolloset në një moshë saktuar që ishte ai, si do ishte turp dhe skandaloz për investimin e vet dhe doli nga skena politike dhe këtu s'ka asgjë të keqe. Pra, ky lloj fenomeni, thamun, pra kjo lloj mënyre e politikani duhet sot në krizën që ndodhi. Kjo do të ishte një zgjidhje që është në interes të opinionit publik. Gjithçka tjetër është një marketim politik dhe pa diskutim kjo tregon që përtej kësaj, pra përtej marketimit politik, tregon që Zonja Balluku është një politikane e nivelit të lartë realisht mazhorancën socialiste, me një intuit shumë të fortë, e përgatitur për të marrë përsipër betejën e mazhorancës socialiste të paktën deri në 2029. Ky është epilogu i gjithë kësaj. Kushdo ta shmangi është totalisht i gabuar, nuk është. Mirë, Poli, diçka për ministra teknik dhe politik? Zgjedhje të dhura të Ramës? Dhe çfarë i nevojitet sot në këto kushte që jemi në këtë krizë, sikur se thotë Reldari, për ta vjuar pak me argumentin e Reldarit? Zgjedhjet e tjera nuk më thon asnjë gjë, domethënë shkon Albana Koçiu, shkon në një vend që ka të paktën 10 vjet, që është një vend që bën vetëm një punë, firmën e deleguar të kryeministrit, ka qenë ajo Shkodrania, nëse ju kujtohet, që që nuk nga fundi në disa momente nuk pranoi të firmoste, erdhi Braçja, ka qenë Niko Peleshi më herët, pastaj erdhi dhe kështu me radhë ishte Belinda dhe domethënë tani një post zëvendës kryeministër pa kabinet. Domethënë që vetëm çfarë punë ka vetëm të vazhdojë delegimet, sepse Edi Rama domethënë kaq e ka zgjedhur si taktik këtë që ka 10 vitet e fundit që s'ka asnjë firmë mbi ato letrat, pavarësisht se ka qenë truri i gjithë operacioneve. Gjithë çështja është që ndërkohë edhe kjo lëvizja e Lamallarit, ndërkohë që bëri kodin penale kështu tek ministria, janë të gjitha fars. Tek ministria e jashtme, ta thash që aty po ka një lajm, zëvendësimi i zonjës Spiro Pali duket nëse ata që duan ta justifikojnë. Unë jam me Reldarin që duhet sot politik ministria e jashtme ashtu vuri një teknicien, që është teknicien shumë i mirë, sepse ka përvojën edhe në OKB, por edhe së fundit ishte në Bruxelles.
por ne nuk po vuajmë, ne tani jemi duke marrë aktualisht, duke rrezikuar integrimin dhe duke marrë goditje të madhe, ne nuk po vuajmë nga teknikalitetet. I kemi bërë shumë mirë letrat, Burej deri dje Edi Rama, letrat e hapjes, i kemi bërë, ne po ngjesim dhe rrezikojmë të mbyllja. Do thënë, të mbyllja e kapitëve që është pjesa e atyre andej, e verifikimit. Tyja i tha, ne mund të cofim pa për sigurinë ushqimore. Ne ja kemi thënë për ti, ne ke cof sigurinë ushqimore, mund të futesh në be me ushqime të skaduara me pesticide e tjere. Pranoj dhe vetë Rama këtë. Kështu që nga ana teknike s'ka çfarë bën zoti Hoxha atje. Gjithë çështja është që problemi që ka kjo qeveri me Bashkimin Evropian dhe me aktorët kryesorë si Gjermania, në gjithë radiografin, se si shpejt që është bërë virale ajo e Ramës, është bërë virale edhe fjalimi i eurodeputetit gjerman, që është i CDU-s, i partisë të pushtet, Gahler, zotit Gahler, që ka bërë në 2 minuta një radiografi të frikshme, i cili thot, problemi është që ekzistojnë në Shqipëri, thot, ne nuk mund të fusim struktura në qeverisi dhe në politikë, që janë struktura të krimit organizuar dhe të korupcionit dhe që janë në nivelet më të larta dhe shumë të forta, dhe madje mori dhe shembullin dhe një nga ka shembulli dhe shembulli Balluku. Kjo është elefant ka Edi Rama me Gjermanët, që tani dalin edhe thonë Gjermanët janë korruptorit të botë. Dhe këtë ka problem me Amerikanët kryeministri Rama. Nuk ka problem teknikalitete. Qartë. Tani mbetemi çek te çështja e dytë që është imuniteti i Belinda Ballukut, Reldar. Përse nuk pati një vendim dje nga Edi Rama? Jo, faktën publikisht. E kanë keq kuptuar, e kam dëgjuar me shumë vëmendje, kam qenë në studio dje. Raportin e Këshillit. E para punës ajo u menjanu totalisht çështja e imunitetit Ballukut. Gjithë fjalimi i zotit Rama ishte një shpjegim për ndërkombëtarët, sepse zoti Rama kushdo qoftë ai dhe sido si ta shesin mediat shqiptare, ai nuk mund t'i shpëtojë llogaridhënies që duhet t'i japi dhe ai po i jep dhe e dha në atë moment amerikanëve, Bashkimit Evropian, por që çuditërisht edhe trupit diplomatik këtu në vend. Pra ishte një fjali Ishte një shpjegim pa diskutim, ishte fokusi i tij, ishte shpjegimi që po bën Rama në ndërhyrjen e kodit procedurës penale, veçanërisht nenit 242 të saj, i cili përcakton qartë mënyrën dhe mekanizmin se si do të veprojë një prokuror i caktuar për të marrë vendim. Dhe përse thot Rama pres raportin e Këshillit? Sepse këtu është kjo ishte vendim, por raporti i Këshillit është i qartë. Së pari, 2 raporte, do jepë, opozita është e përcaktuar qartë në raportin e saj, mazhoranca është e përcaktuar qartë në raportin e saj. Pa diskutim, mazhoranca e ka si zoti Balla, si zoti Manja, e kanë sqaruar qartë që imuniteti nuk i dorëzohet zonjës Ballukut. Është i mjaftueshëm pezullimi, ka thënë. Ka thënë dhe pa diskutim, kjo është raport, pra njerëzit që nuk njohin, sepse habitem ndonjëherë, e kanë thënë shumë qartë, kush e ndjek politikën, unë nuk e kuptoj. Rama tha, du raport se Rama është kryeministër, është kryetari i Partisë Socialiste, flet me dokumentacion, pa diskutim Rama e ka marrë vendimin sepse që kur e than ato në mbledhjen e Këshillit mandateve që ne nuk e dorëzojmë imunitetin se mjafton pezullimi, Rama e ka dhënë vendimin e saj, kush do ta kuptoj, kush nuk do të kuptoj politikë dhe s'din çfarë ndodh politika dhe dia u merrshin se e lëshoi Rama Ballukun që nuk e njohin fare dhe s'din që mirë ne me këta gazetarë që kemi në Shqipëri. Pra socialistët janë të qartë. Problemi, socialistët janë shumë të qartë, e kanë përcaktuar qartë, ta kanë thënë që në ditët fillimit, ashtu siç është Gazbardhi me grupin e Partisë Demokratike, të cilët janë mjaft qartë, votat me 71 vota, zonja Balluku e ka mandatin, e ka Rama aty, është pesha dhe graviteti më i madh që ka sot mazhoranca socialiste për ta thënë shkoqur në gjuhën popullore që ta kuptojnë dhe qytetarët, është njeriu që po drejton punët të paktën deri në 2029. Është ajo, tashmë fatkeqësisht është dhe ministre e mbrojtjes dhe ministre e infrastrukturës, edhe zëvendës kryeministre, nëse kishte pak më ishte zëvendës kryeministre dhe ministre e infrastrukturës, tashmë është në 3, e kanë bërë dhe akoma dhe më shumë ministre, pra i kanë dhënë pushtet akoma dhe më të madh. Kjo thamun me të drejtë sepse është e vetmja ministre që ka pas një orientim të saktë për zhvillimin. Për shembull, korridori 8, avancimi i korridorit 8 është këmbgulje e iniciativës personale të asaj, që nuk ja thot askush. Në nehtim janë gjithë klasa politike shqiptare. Më thuaj një politikan që nuk është në nehtim në Shqipëri, që ka prek pushtet.
po ma gjete, unë e mbyll, po, në gjithi kene hetim nga ma i madhe të më i vogël. Kjo nuk më dalon mu të artikuloj këtë tani. Kur gjykata jep vendim formës prayer, unë tërhiqem dhe nuk e diskutoj këtu. Për sa i përket hetimit, i ke nga opozita, nga mazhoranca, i ke gjithë në hetim dhe kjo për mu nuk është çështje që unë tham është në hetim kjo dhe si po flet ti kështu. Këta gjithi kenë hetim. Më thuaj që s'ken hetim, gjithi ke me dosje, i ke me dosje, shërbimi informativ, madje shërbimi informativ, po mbledh edhe dosje të tjera për ministra dhe ish ministra të tjerë për t'ia dorëzuar Spakut, që Spaku po pa diskutim ke disa ke ministra të cilët janë të shumëlloshëm, ke Damian Gjiknorin për shembull, që ke në lupën e hetimit, sepse një pjesë të rrugëve i përkasin në ato rrugë që u shembën, ministri i transporteve dhe infrastrukturës ka qenë pa diskutim, po fillojnë përgatitjet pa diskutim që do të jenë hetim. Pra, gjithë këta dhe nga djathta ke sa të duash që i keni, po këta djathtit kanë dënësuar njëri tjetrin. Po kush pra? Po ke Flamur Nogën që e ka dënësuar kryetari i grupit parlamentar PD-s Gazmend Bardhi, e ke me dënënësim të tij. Janë në hetim dhe do merren pa ndeur, do ngrihet ndonjë. Unë nuk e di këtë, unë po them këto dënënësimet i kanë në SPAK, pra janë subjekte hetimore të dorëzuar nga unë, nuk po merrem, a janë në hetim se unë nuk punoj prokurorit posaçme. Unë po nisem nga logjika. Logjika e mënyrës se si vepron SPAK-u, si ka vepruar struktura e posaçme hetimore është që klasa politike shqiptare është e gjitha subjekt hetimi. Pra, kjo na bën ne që ne nuk mund të themi tani se ka prezumimin e pafajësisë deri në vendimin e formës prayer. Por them këtë gjë, se unë e lexoj të që po ndodh, unë nuk po merrem tani se nuk e kam idenë as sipas burimeve të mia, as të dalë dhe të bëj deduksione këtu logjike që them se kjo është fajtore, kjo është kështu shitur, se kjo është propagandë. Unë duhet të mbaj, jo, e bëjnë gazetarët këtu dhe kjo është komunikimi më i shëmtuar që bëjnë për shkak dhe ignorancës dhe mos përgatitjes profesionale, madje po të them dhe gjë, dezinformimi më i madh që po ndodh. Bruna do ta dish diçka, kjo nifet në gjitha universitetet e komunikimit, ndodh nga institucionet. Institucionet kanë dezinformimin më të fuqishëm ndaj opinionit publik, cilët janë partitë politike, janë gjykatat, janë prokurorit, janë edhe institucionet mediatike, po këta janë më pak të rrezikshmit në këtë lloj gjëje. Ato që e bëjnë peshën e madhe të dezinformimit janë pikërisht këto. Hapja 300 apartamente, hapja 2 jateve, etj, pallatet e Berishës, shtëpiat e këto. Pra çfarë janë këto? Këto janë krejtësisht dezinformime që gazetarët pa materiale konkrete, pa fakte, pa dokumente, i marrin mirëqenia dhe i transmetojnë për të krijuar një vorbull të caktuar etj. Ajo çfarë ne shohim është realiteti politik i cili na shfaqet këtë rast. Unë kritikën e kam tek imuniteti Ballukut është që Rama nëse lëshon Ballukun me 12 mars, pra kur është votimi për imunitetin, Rama aty automatikisht kapitullon vetë dhe kapitullon në mënyrën më të shëmtuar të mundshme që mund të kapitullojë një kryeminist. Qartë. Poli? Do të thënë Reldari po thotë që gjithë këta, do të thënë po krijon një tablo që majtas djathtas janë në SPAK ishtë patjetër. Dhe unë jam i kësaj teorie dhe kam mbrojtur me shumë forcë që këtu nuk bëhet fjalë as për korrupsion blu, as për korrupsion roz, as korrupsion kuq, po bëhet fjalë për një skem, për një sistem 35 vjeçar, i cili është i ndërtuar edhe me skemën elektorale, politike, ka qenë me të drejtësisë dhe vazhdon në pjesë të mëdha të drejtësisë, i cili domethënë ka kalcifikuar këtë klasë të korruptuar, dhe e cila pastaj shtrihet edhe me oligarkët që tha, edhe me punët publike, me krimin e organizuar shumë e lidhur, se krimin e organizuar biznes nuk e bëm ne të tre, e bën ai që jep lejen e ndërtimit, ai që jep koncesion, ai që jep resort, apo ja. Kështu që në këtë kuptim janë dakord, por Rendari thotë kështu tani që këta janë thotë, e kupton është i asaj teorisë së stagnacionit, dhe thotë këta janë thotë, dhe meqense janë këta, janë të gjithë brenda kësaj panorame, të vazhdojnë kështu se jemi mirë, thotë. E kupton? Dhe SPAK-u por SPAK-u nuk mund t'i marr se nuk është analist SPAK-u. Nuk është as politikan, nuk është as llapa, as shejaj, që të flas me populizëm dhe të thotë gjë këta janë të gjithë. Si thotë Rendari. Po, kjo është për shembull. Ata janë, i marrin rastet një nga një, marrin Polin, marrin Rendarin. I ka ardhur radha mes të tjerave që janë nesër do shikojmë, mund të shikojmë me 90% skena të këtij lloji që për të vërtetuar këtë të kësaj, po çfarë do thotë Rendari ose të tjerë që për shembull
Gazbardi po bën luftë shumë të madhe për heqjen e imunitetit dhe gjithë PD-ja, Sali Berisha të asaj. Po pas një jave mund të na dalë Spaku dhe të thotë dëgjoj duam imunitetin e Sali Berisha ose Flamurnokës. Ja është ne ose të ndonjë tjetri. Ta tani dhe në fund fare çfarë do ndodh? Do ndodh kjo panorama që bëri ata s'bëjnë politikë, ata vazhdojnë punën si puna e urithit, çështje pas çështjesh, por secilit kur i vjen radha bën analizën e vet. Dhe në fund fare ne do shikojmë që do lëshohet gjithë PD-ja kundër prokurorisë politike. Mirë, pati një problem ndoshta. Kur të rikthehet sërish Poli, më thoni që të vazhdojmë bisedën edhe me Poli Hoxhën. Reldar, e nisim së bashku. Pra më thej që Partia Socialiste është e qartë, vendimi është i marrë, thjesht pritet data 12 mars. Diskutim. Çfarë ndodh pastaj? Çfarë ndodh pastaj në marrëdhënie që pushteti krijon me drejtësinë? Po, pa diskutim, kjo krijon një problematikë shumë të madhe sa i përket kësaj gjë, megjithatë. Pse problematik? Kur tha problematik, do me thënë? Problematika është se sistemi i drejtësisë është një nga kriteret kryesore të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Por tek çështja e Ballugut, unë mendoj që Spaku është nxituar totalisht në mënyrën se si ka proceduar. Pra nuk ja shmangur një loje e cila do ta rrezikonte totalisht kompetencën e Spakut, sepse Spaku ka vepruar shumë me një strukturë të fortë PR-i, së pari duke luajtur, duke hedhur balë mbi subjektet e tij të hetimit, së dyti duke krijuar një negativitet në shoqëri, së katëri duke identifikuar këto subjekte të hetimit si e keqja më e madhe e shoqërisë. Dhe këtyre rastit të zonjës Balluku apo në tërësi mënyrës se si operon Spaku? Veçanërisht e ka bërë në dy raste ekstreme, ka bërë tek zonja Balluku dhe zoti Berisha, por shumë e ka bërë tek zonja Balluku, pra ka bërë një strukturë. Kjo është e qëllimshme? Pa diskutim e qëllimshme për të justifikuar punën e tij, për të justifikuar paratë e marra, për të krijuar bindjen në opinionin publik se drejtësia po funksionon, në thelb drejtësia dhe një strukturë kush e dirigjon Spaku? Nuk e sjell drejtësinë, unë nuk mendoj që e dirigjon tashmë kush Spaku, dikur kam pas bindjen që e dirigjoshin amerikanët dhe për këtë isha i bindur, por me ardhen e Trumpit kjo u zvenit kjo bindje dhe unë prandaj ndryshova dhe pra Spaku nuk mund veprote me një strategji të tillë, pra me strategji të ngjashme kur kohën ishin demokratët. Nëse këtu institucionet pavarura nuk ka, nëse tenton të jesh i pavarur, atëherë do varesh edhe më shumë. Problemi duhet të jetë i varur diku te një superfuqi, tek alatët tanë ndërkombëtar, të cilët kanë dhe peshën për t'i dhënë dhe mbrojtje, por për t'i dhënë edhe zgjidhje. Nëse do të ishte një institucion i pavarur në një shoqëri krejtësisht varur deri në qelizën më të vogël të saj, është një diçka iluzion, një iluzion optik që krijohet, por nuk i jep zgjidhje realitetit. Kemi pak edhe një me Polin. Poli, janë të qartë socialistët për imunitetin e Belinda Ballukut? Është marrë vendimi, thjesht pritet seanca e radhës? Nuk më duket se janë të qartë. Domethënë, duket sikur po shkojnë drejt skenarit që mjafton, ishin se skenarit që mjafton pezullimi dhe tani dhe ajo u shkarkua. Por gjërat nuk kanë të bëjnë më është apo s'është ministre, është i shkarkuar apo e dorëhequr, apo nuk është më në zyrën e saj zonja Ballukut, sepse gjërat kanë agravuar. Në Këshillin e Mandateve prokurorët kanë vajtur me çështje të tjera. Ka vajtur me çështje të tjera dhe ju kanë thënë kaloi nga masa e pezullimit, që ishte masa e parë, kaluan te masa e dytë, që ishte me arrest, heqje imuniteti dhe arrest shtëpie, dhe tani kanë kaluar në një masë të panegociueshme arrest në burg. Pse? Sepse ka agravuar çështja në kuptimin janë kërcënuar dëshmitar, janë tentuar të blejnë, janë tentuar të prishin prova. Një pozitë më të rënduar, thanë. Çështje të tjera, dhe kjo nuk ka më asgjë lloj rëndësie. Rëndësi këtu ka vetëm qëndrimi politik i mazhorancës. Do me thënë, ne do, dhe unë kam uroj që të dalë fjala e Rendarit, unë uroj, lutem, dhe dëshiroj që të mos ja heqim. Të mos ja heqim se u lodh ky popull, i lodhëm dhe ne analistët, jo po Spaku kështu, Spaku ashtu, jo po ky kështu. Spaku është një instruksion, është një ishull, me një as 20-18 prokuror, edhe një 50 ande nga BKH-ja, të cilët bruna, po tjetë për Edi Ramën, po tjetë për Sali Berishën, dhe gjithë sa të tjerët, dhe gjithë biznesmenët që kanë ata nga mbrapa, i
e kam thënë 100 herë, po e them se zgjedhjet sociale i hanë për mëngjes. Por ai është një institucion i cili garantohet dhe publikisht ai kanë garantuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe nuk lënë rast madje edhe për çështjen Balluku që thonë ne jemi garant të kësaj dhe do ta çojmë përpara. Dhe në këtë kuptim, lufta në momentin e mosheqjes të imunitetit është një luftë finale jo për çështjen Balluku. Çfarë ndodh pastaj kur thua luftë finale? Është finale, domethënë dëgjoj, kanë 10 vjet që bashkëtojnë. Dëgjoj, kjo u krijua pas finales. Çfarë ndodh? Pas finales çfarë ndodh? Ndodh kjo, domethënë që ne do të kërkojmë llogari garantëve. Sepse këta po pengojnë domethënë punën e SPAK-ut dhe po shkojnë drejt në mos eliminimin. Po hetimet vijojnë, SPAK-u vijon punën. Dëgjoj, di çfarë ndodhi, edhe nëse nuk i hiqet imuniteti zonjës Balluku. Tha Reldari, jo po s'kan informacione, jo po kështu ata që mbrojnë SPAK-u. E di çfarë ndodhi nuk e kishte për mua, s'e kam shoh. Po e di çfarë ndodhi. Jo, se kisha realisht për ju. E di çfarë ndodhi në Serbi, Bruna? Ata kanë prokurorin tipike me gati të njëjtin ligj për antikorrupsion speciale. Dhe imagjinoj që është Vučići atje, nuk ka nga mbrapa të themin e SPAK-u i Serbisë, Bashkimin Evropian apo këtë. E pranoi atëre për integrimin. E shkriu fare, u mblodhe dhe ktheu në prokurori normale. Nuk u ngrit populli, se njëjta gjë ndodhi e bëri dhe Zelenski, po u ngrit populli atje pastaj dhe presioni ndërkombëtar. Por Shtetet e Bashkuara të Amerikës se çfarë do ndodh nëse fillon kjo luftë. I vun sanksionet që shkonin domethënë dëm deri në 1.2 miliard, 1.2 miliard dollar ndërprerje komplet domethënë që i kushton ekonomisë dhe u tërhoq Vučići. Dhe unë po shikoj që për integrim, po patjetër se s'mundesh ti. Ka ndodhur kohë para o Poli, ka ndodhur kur ishin demokratët në pushtet kjo dhe Vučići e shkatroi komplet strukturën e posaçme. As nuk pyeti për amerikanët as për asnjë gjë. Vučići e shkatroi totalisht. Është lajm tani, Reldar, tani i para 2 javëve. Tani i para 1 muaji. Tani çështja është. Tani kur thua sanksione, çfarë ndodh me integrimin, Poli? Jo, de facto se ne e pa fjalimin, pesi i trajtoi ai tha Beben tha, nuk do ta flakim neve, tha Beben tha, bashkë me ujërat e pista, po do flakim vetëm ujërat e pista. Ajo Bebja nuk është më Beben, Bruna. Ajo Bebja tani është kthyer në një mace që minjtë e korrupsionit dhe shefat e minjëve të korrupsionit po i gëlltit, ose po i godet, po i gjuan. Dhe në këtë kuptim Edi Rama tani ka vetëm 2 rrugë. Unë kuptova që ai është duke negociuar fatin e vet personal. Se di çfarë tha në fund fare? Ai gjithë fjalimin 100 minutësh ishte, ai tha, reforma në drejtësi tha pak a shumë zori, Densa ka dështuar edhe më kështu. Por tha, unë kam tha dhe një grup sa të fuqishëm brenda vetes time, tha, ja e din se janë këtu, tha, të cilët më ka thënë ti e ke fajin, tha, për këtë reformë që jemi ka ta ndisur shumë dhe shpjegoj pastaj që dhe analistë tha që do ta rigoja sërish. Po më bëjnë presion, tha, dhe në media e tjera, por unë tha në fund fare, tha, unë nuk e dorëzoj, tha, reformë në drejtësi. Do me thënë, ju tha ndërkombëtarë, po ju shkelqe syrin dhe ju tha, o zotrita, për investimin tuaj strategjik, siç e quan dhe shtetet strategjik kombëtare që janë Shërbaja, ju keni vetëm një garant, se dhe Berisha dihet, ju keni një garant. Dhe ky garanti jam unë, tha. E tha tekstualisht, garanti. Këtu kam ngelur vetëm unë, se madje edhe socialistët dua ta shkatrojnë. Dhe po negocione ndërkombëtarët. Po, dhe kjo çfarë është kjo? Ky është që hajde futuni më negocioni fatin mua. Sepse keni arritur në derën e oborit tim, brenda në oborin tim, me rastin Balluku, dhe thot, dëgjoj tani, kjo mund të vi deri këtu, thot, deri te Balluku, por po erdhi deri te mua, juve mund t'ju rrezikoj investimi juaj më i madh. Por nuk e di, këtyre ju duket vetja dhe me të zgjuar, ju duket vetja se sikur bëjnë dhe analiza më të mira, o bëjnë analizat atje brenda në SPAK, nga ekspertët e huaj, apo dhe në gjithë zyrat diplomatike, në gjithë agjencitë e huaja, si çfarë po ndodh, si qysh tek dhe ku do shkojë ose vën asgjë kundi. Unë po të them edhe një herë që Edi Rama nuk e ka vendosur punën e imunitetit, mund të kemi dhe surpriza, por unë kam qef që të mos ja heq. Po, do me thënë, nuk e ka vendosur, pritet në seancën
Edhe sa i bie, edhe 2 javë. Qa ka? Edhe 2 javë. Bruna, qa ka? Ata nuk janë gjykat. Ata dhe provat, se kanë vajtur të reja, dhe provat nuk i kanë lexuar. Ai Ulsiu nuk kanë lexuar nga kasaforta e Niko Peleshit, vetëm deputetët demokrate kanë marrë USB. Që kanë filmuar. Këta të PS-s, as nuk e kanë lexuar fare. Dhe është urdhër politik, edhe frikë dhe urdhër politik. Çfarë prova ka? Ore, do ta heqësh ti shte për Ahmeta, ti shte për Koço Kogdimën. Po Koç e di pse ja ka hequr vllamit, e kishte edhe si vllam. E di pse ja kanë hequr socialistët Koço Kogdimën imunitetin. Për ku diun ja 10-15.000 euro që gjetën gjëja një kompani vazhdon të punën pas. Më thua që mund të ketë edhe surpriza Poli. Po sepse presioni është i jashtëzakonshëm edhe publik, po dhe në ato kanalet, kablogramet që ne nuk publiku nuk i di, sepse nuk e trajtojnë më si çështje balluku. Po pse Reldar? Nuk e trajtojnë. Pse nuk qëndron? Dëgjoj. Nuk e trajtojnë, Bruna, nuk e trajtojnë dhe le vazhdoj ti mbroj Reldari. Nuk e vazhdojnë si çështje, nuk e trajtojnë si çështje balluku, e trajtojnë si çështje të korruptuarve me drejtësim, domethënë me spakun dhe gjithë kohën. Ka një problem, sepse edhe kam kritik shumë të madhe me Polin dhe me njerëzit që mbrojnë Polin. Logjika e një drejtësie, spari, një drejtësie për të seleksionuar klasën politike për njerëz, jo për Polin, por për klasën politike që mbrojnë spakun, se ka një grup aktorësh politik që mbrojnë spakun, pra për rastin ata ndrojnë rastin e munguar. Pra duan të kenë pushtetin e këtyre, por s'po ju vjen pushteti i këtyre, nëpërmjet strukturës posaçme thonë, o e bën zoti realitet që ti spostoj këto dhe ta marrim në lloj. Këta njerëz e kanë ngritur këtë lloj fabule dhe pretendojnë se duke shku si urithi spaku, duke I rrëzu gurtë e shahut një nga një, do të rrëzoj Ramën. Problemi është që këtu kanë ngritur një sistem të jashtëzakonshëm. Klasa politike 30 vjeçare në Shqipëri kanë ngritur një sistem të fortifikuar totalisht me ligj elektoral, me ligj e kanë bërë këtë sistem, I cili prodhon të gjitha këto derivatet e korrupsionit dhe mungesës së kapaciteteve politike, intelektuale, të integritetit figurës për të bërë ballë pushtetit të këtyre individëve. Pra është ngritur në sistem e gjithë kjo. Spaku kjo strukturë e posaçme pa mbështetje ndërkombëtare, të drejt për drejt të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, siç ishte në kohën kur ishte Joe Biden presidenti I Republikës dhe administrata amerikane kishin fokusin e caktuar te kjo strukturë e posaçme dhe veçanërisht tek drejtësia e re, në mungesë të kësaj një pushtet I pavarur, me një shoqëri totalisht varur, me institucione të varura, me akademik të varur, me intelektual të varur, me media të supervarura, me intelektual të varur dhe totalisht me një ekonomi e përqendruar krejtësisht në dorën e këtyre individëve, me krimin organizuar të futur nën kontroll të gjithë dhe këta, nuk mund të guxojnë 2, 3, 15, 20, 30, 40 prokuror të rrëzojnë këtë sistem. Kjo është problemi. Në qoftë se këta do bëni një akt sublim, një akt profesional, një akt të fortë, do të shkonte tek zemra e sistemit që është kryeministri I Republikës Shqipërisë, që është arkitekti I prodhimit të gjithë këtij sistemi. Kush e bëri kamanizimin? E bëri ministri Tahiri, kush I bëri inceneratorët, Arben Ahmetaj apo tjetër Shkëlqimcani, kush I bëri KQK e PPP në ekonomi, prodhim oligarkin, kush e prodhoi, ndërtimin, kush e prodhoi, Kuba, tjera. Pra gjithë këto është një njeri I cili politikat e tij orientuese dhe mënyrën se si ka ndërtuar sistemin nuk mund ta rivalizoj dhe ta kundërshtoj askush tjetër sepse I tillë është ky sistem. Prandaj pyetja e madhe imja është që ne nuk mund të krijojmë iluzion optik qytetarëve shqiptar. Nuk është problemi tek figurat e caktuara të tjera, sepse nuk mund mbështesim viktimizimin që një kodosh ju bën aktorëve të tjerë në politikë. Nuk mund ta mbështesim këtë viktimizim sepse nuk çlirohet Shqipëria nga dhimbja. Shoqëria shqiptare nuk çlirohet nga dhimbja. Vazhdon sistemi, përpunon sistemi viktima, përpunon viktima dhe në thelb çfarë? Kënaqen të dy palët. Spaku justifikon paratë e mëdha që ka marrë mbi vete, ndërsa kryeministri Edi Rama vazhdon pushtetin e tij si kudosh, duke dhunuar tjerë. Madje arrin deri aty sa thot Turilio tek festa Ciapit Vargas Llosa, sa njerëzit ju pëlqen kur lidrat e ministrat e tjerë, po edhe shoqëria kur shkojnë në rolin e qenit, sepse aty ndjeni eksiklimin më të tyre. Absolutisht kjo lloj drejtësie nuk guxon me shku te Edi Rama se fjalimi I deshëm I Edi Ramës dhe votimi që do bëhet në parlament për ndryshuar procedurën penale, pranerin 42 të kodit procedurës penale,
e bën të pamundur për të shkuar tek Edi Rama. Jo vetëm pamundur, por nuk do guxojnë të shkojnë tek Edi Rama në qoftë se nuk investohen partnerët ndërkombëtar tonë. Dhe veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se ky dhe për Bashkimin Evropian nuk do t'ia dije fare se Bashkimi Evropian ka problemet e saj. Ka të drejtë, por prit, ke shumë të drejtë sepse këtu bëhet fjalë për një sistem të kalsifikuar, sepse SPAK-u nuk bën dot kod zgjedhor. Kodi zgjedhor, Bruna, që në 2008 që as votacion nuk bëjnë dot për të rrëzuar qeverinë, e ka bërë Sali Berisha me Edi Ramën. Edhe kodin e fundit i bashkuan votat. Edhe partit nuk i ka kapur SPAK-u. Partiti i ka kapur Sali Berisha që s'pipëtim do të njeri dhe Edi Rama që s'pipëtim pavarësisht se ç'po ndodh. Pra gjithë sistemi, thelbin e kanë kapur këta aktor. Kështu që çfarë mund të bëj SPAK-u? Është i kalcifikuar sistemi. SPAK-u vazhdon punën, dëgjoj. SPAK-u vazhdon punën e vet. Jo, s'është argument kjo. Nuk është argument kjo. SPAK-u viktimizon akoma më shumë viktimat që prodhon sistemi. Kjo është problemi i SPAK-ut, se SPAK-u do të shkojë në lartësinë e detyrës dhe në lartësinë e opinionit publik. Jo. Viktimizon viktimat që prodhon sistemi. Ktu shkon SPAK-u, se SPAK-u nuk po jep zgjidhje më Poli, po nuk po jep më zgjidhje sfidave që ka shoqëria shqiptare më. Nuk po jep asnjë lloj zgjidhje. E ta gjejmë pak. Reda, prit pra se dëgjoj se po polemizojmë me. Dakor, vazhdo. Mi po shkurt se dua dhe të flasim pak dhe për protestën në fund, se s'ka shumë kohë. Bruna Mbarova, fakti që Rama ndryshon qeverin, ban fjalime një orëshe, çfarë sot është. Ka bërë dhe përpara. Po pra, fakti që Sali Berisha radikalizohet, sepse aty në Komisionin e Jashtëm Parlamentit Evropian u fol një soi për të dy. Ky tjetri në vend të shkojë andej dhe fakti që këta aktor që thotë që është e vërtetë që thotë Reldari që kanë kapur sistemin e tjerë, këta aktor janë të shqetësuar, janë në një ashtu tregon që po shkohet se këta, patjetër me Shërbaj, dhe nuk është e vërtet fare që Shërbaja, ty të erdhi Fleming, ndihmës sekretari, dhe të kanë ardhur dhe të tjerë, të erdhi tani i Europës drejtori dhe në dini pra po thua Poli që Rama po ndjen frikën, i bën këto ndryshime se është në presion, është i friksuar etj. Jo frikë, është në panik me Bruna. Në panik. Sepse çështja Balluku nuk është çështja Balluku. Dhe Balluku Bruna i ka thënë vetëm një fjali dhe këtë e kam 100% të sigurt. Në ato debatet i ka thënë një fjali, në qoftë se ti zoti Rama i thotë, nga hetimet, nga çështjet e SPAK-ut për mua, gjen vetëm një çështje sa do të vogël për të cilën ti s'ke qenë në dieni dhe ne të dy nuk kemi konsultuar, unë shkoj me këmbët e mia në burg. Pra, çështja Balluku është lakmusi, është testi i fundit për të dalë tek ajo që thotë sistemi. Dhe nuk është thjesht Balluku, i fati një individi, kaq është. Shumë shkurt diçka. Jo, problemi është që ta kam thënë dhe i herë, po ndërtohet dhe mënyrën këto janë të thash institucionet po dezinformojnë opinionin publik. Prodhimit ato çfarë po bëjnë institucionet shqiptare në mënyrë jo profesionale, duke hedhur helm mbi figura caktuara pa ditë asnjë fakt. E dini ju që vetëm dosja Balluku nuk ka dalë asnjë fakt për gazetarët dhe për mediat. Asnjë. Të gjitha dosjet kanë rezultuar asnjë fakt. Mor ku i din ta mos se ku është Balluku edhe si është inkriminuar Balluku. E kam nga ana profesionale unë, nuk e kam nga ana le të futen në burg, gjithë përfundojnë në burg. Por nga ana profesionale sepse tani këtu na keni bërë domethënë në kuptimin të lejm këtu se dikush flet me kompetencë jashtëzakonshme këtu. Ore një fakt, një gjë që ka dalë nga dosja Balluku përveç sa përgjimeve që i kanë hedhur për të denigruar figurën dhe për të krijuar iluzione dhe lidhje me qeverinë me tjetër. Një fakt, më thoni një fakt. Një fakt. Kto e bëjnë institucionet, e bëjnë qëllimisht për të dezinformuar opinionin publik dhe për të krijuar që gogoli i korrupsionit në Shqipëri është Belinda Balluku, kur korrupsioni është tjetër kush, truri i korrupsionit është tjetër kush. Ai është Edi Rama këty, ai që ka kriju sistemin, që ka kriju këtë lloj varfërie të skajshme në shoqërinë shqiptare dhe mbi gjitha që ka bërë genocid në shoqëri me shpopullimin e vendit. Nesër pikërisht opozita ngrihet në protestë. Opozita ka të drejtën e saj për të ngritur në protestë, por opozita duhet shohë nga vetvetja, pikë pari, duhet reflektoj. Mesazhet në shoqëri janë shumë qarta, tek simpatizantët e Partisë Demokratike janë shumë qarta. Megjithatë opozita ka drejtën për të ngritur protestë për një shkak. Është në presion Rama sot në opozita. Flasim presion nga SPAK. Ja, nuk është presion, nuk është presion. Opozita po i bën presion. Dëgjoj se po të nuk është në presion fare Rama nga opozita shqiptare. Asnjë efekti s'po prodhon. Absolutisht, opozita shqiptare ka vetëm një ngërç. Ngërçi i saj është që ndërkombëtarët po
e eliminojnë dhe po e përjashtojnë si një realitet politik. Dhe veçanërisht liderin e saj, zotin Sali Berisha. Ndërkombëtarët nuk duan, dëgjoj një sekond. Ndërkombëtarët nuk duan ta njohin Sali Berishën si realitet politik. Mosnjohja e Sali Berishës si realitet politik real, siç është, jo duke i shtuar doza, por ashtu siç është, Sali Berisha e bën gjendjen e opozitës, e bën shumë të ngurtë, duke krijuar një lloj autizmi politik tek Partia Demokratike dhe mbi gjitha mos strukturimin e saj. Figurat që ne shohim si figura jo emancipuese, figura jo që ngjallin besim në opinionin publik, por dhe veçanërisht simpatizantët e Partisë Demokratike është rezultat dhe derivat i kësaj mos pranimit të këtij realiteti nga ndërkombëtarët. Në qoftë se ndërkombëtarët do ta njihnin peshën reale, pra e pranojnë si realitet politik siç është, jo se duam ne ta bëjmë, pra e pranojnë si realitet politik, situata do ishte krejtësisht ndryshe, Partia Demokratike do ishte futur në një ristrukturim të thellë, në një qasje janë ndërkombëtarët po mbajnë këtë stagnacion politik që ka shoqëria shqiptare. Ndërkombëtarët janë shkaktarët kryesor, po pa diskutim se nëse nuk e njohin Sali Berishën si realitet politik, politika ka mekanizmin e numrave. Dhe numrat i ka ky individ, nuk mund të prodhohen numrat nga artificialisht. Numrat janë, po ndërkombëtarët sepse nuk pranojnë dhe nuk tentojnë të futen institucionalisht në mënyrë institucionale në strukturat e Partisë Demokratike apo në tekselia e Partisë Demokratike për ta njohur si faktor politik. Kanë ardhur amerikanët e kanë komplet menjanuar Partinë Demokratike si faktor, si real. Erdhi dhe sekretari i përgjithshëm atëherë i Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe tha nuk ekziston. Po thuaj se bëri mos ekzistente. Eurodeputet Orel ishte gati. Po eurodeputetët, një grup të eurodeputetëve flitet institucionalisht. Dëgjoj. Moj Bruna, kur flitet në politikë ka institucione dhe kush i përfaqëson këto institucione, kryetari, sekretari, zëvendës kryetari. Pra kjo është politika, këto janë institucionet. Në qoftë se vjen kryetari i grupit parlamentar të deputetëve dhe takon futet në Partinë Demokratike, bisedon me strukturat e Partisë Demokratike, do thotë që ti e njohur si realitet politik. Në mungesë të kësaj mosnjohje, mungesë ka krijuar këtë kalcifikim Partisë Demokratike, që për hir të vërtetës kalcifikimi i Partisë Demokratike ka krijuar dhe stagnacionin shoqërinë shqiptare, janë të lidhura këto. Shkaktarët kryesorë të kësaj gjendje në shoqërinë shqiptare dhe varfërisë, shpopullimit, dezintegrimit, deformimit totalisht të shteteve dhe institucionit të shtetit dhe strukturave të saj vjen si faktor i apatisë dhe moskoqarjes që ndërkombëtarët kanë. Dhe realisht po marrin peng popullin shqiptar për të prodhuar rotacionin politik, që kanë krijuar këtë gjendje shumë pesimiste në shoqëri. Kjo është e vërtetë. Sa presion po i bën opozita, protesta opozitës e Edi Ramës sot? Fare. Përkundrazi më shumë i jep alibi që ja e shikoni këtu dhe protestoj ka etj, sepse është një protestë që nuk ka frymën e popullit, nuk del populli, nuk del Tirana, edhe po të shikosh dhe përplasjet janë skenar. Një grup 20-30 veta nuk shtyn populli policët, nuk revolton. Po çfarë janë ata që shtyn? Po ti marrësh ti shikosh gjallë si copy-paste, si një déjà vu, domethënë, edhe vetëm elementet e dallojnë. Ka strategjia po ndryshonja më të shpeshta, tashmë po kthehen në të përjashtme. Një replik të vogël me Reldarin, domethënë që Reldari ka më në fund dhe identifikoi shumë mirë që problemi është i Sali Berishës, sepse PD-ja nuk është as non grata, PD-ja nuk është as e akuzuar për korrupsion, nuk ka as proces gjyqësor, por ndërkombëtarët sipas Reldarit, domethënë po e marrin në qafë këtë sepse nuk ju pëlqejnë flokët e Sali Berishës apo mjekra. Jo, Bruna. Ndërkombëtarët kanë standardet e tyre dhe thonë një njeri i cili nga një anë ata përkrajnë sfakun, siç e thanë, dhe kërkojnë vendosjen e shtetit të drejtës dhe luftën kundër korrupsionit më në fund që do të çlirojë dhe ekonominë dhe gjithçka tjetër dhe në media madje. Nga ana tjetër nuk mundet të lozin me dy standarde, sepse dhe vërtet ka patur jehon dhe për mua kanë bërë një punë të mirë protestat për pikpamjen e korrupsionit në Shqipëri në mediat më të mëdha, po gjithë mediat profesioniste, Bruna, se ne profesionistë ne duhet të përdorim backgroundin për një temë kur flasim, në fund fare e mbyllin që protesta e thirrur ose udhëhequr nga zoti Berisha, kryetari i PD-s etj. Për korrupsionin, pasi analizojnë shumë mirë korrupsionin dhe i kanë dhënë jehon, thonë dhe vetë zoti Berisha
është në një proces i akuzuar për korrupsion. Po pra, por nuk njohin, problemi është ndërkombëtar, thotë Reldari, po thotë edhe një Reldari, sepse nuk njohin opozitën si institucion, si realitet. Nuk është Sali Berisha. Ja, absolutisht, njohin nuk është Sali Berisha që është demokrata. Nuk njohin individin Berisha. Jo, realitetin. Jo, po demokratët kanë zgjedhur si udhëheqës Sali Berishën. Po ndërkombëtarët kanë zgjedhur, por ndërkombëtarët nuk mund të imponojnë, askush nuk mund të imponojë demokratëve në Mirdit, demokratëve në Lushnjë, demokratëve në Tropoj, demokratëve në Puk, demokratëve në Gjirokastër, se kush do jetë lideri i tyre. Simpatizantët e Partisë Demokratike zgjedhin liderit një paketë tiparësh dhe veçantash që ata mendojnë. Ata kanë zgjedhur, duam ne Apoli, nuk e duam ne, ata kanë zgjedhur Sali Berishën. Sali Berisha është përfaqësuesi. Eldar, ku i ke parti, nuk po imponohet njeriu, e veta i partit. Ore, po nuk e njeh si realitet politik, por fakti që se njeh si realitet politik. O zotri, dëgjoj, ti nuk mund të imponosh atij që më ndihmo mua, ti kërkon ndihmë valla. Po jo, po ti po mbron stanacionin pastaj, mo zotri. Po mbron stanacionin se pranaj të ngrihet ky si kodosh, prandaj sulmoni ju flas. Në këtë rast, ju po kuptimin pala tjetër, ndryshe si që mendoj unë. Të nuk e ke me Polin. Pa diskusi, e kam shumë mik. E kam mik edhe kur gabon e kam mik, a kupton s'ka lidhje. Problemi qëndron që kjo stanacion që ka krijuar, duke krijuar një autokrat, sepse autokrati nuk vjen rastësisht më. Është shumë e frikshme fakti që ai do të ndryshoj, po merri dëgjoj, Bruna. Po të lutem, po ndërkombëtarët nuk thonë, po ndërkombëtarët duhet njohin realitetin tjetër, duhet njohin një realitet tjetër, duhet njohin peshën reale që ka opozita në shoqëri. Kjo është pesha reale e opozitës që ka në shoqëri. Dhe kjo peshë duhet njihet nga ndërkombëtarët që t'jepet mesazhi që kjo forcë politike dhe vetë Berishës t'jepet mesazhi që të fusi strukturimin e partisë, ore se partitë politike nuk janë lojra, janë investim. Janë investimi madh, një 82 vjeçar që i ka rënë Shqipërisë cep e cep. Ashtrohet pyetja, pse po i bjen Shqipërisë ky? Për çfarë po i bjen? Që ky të ngrihe Partinë Demokratike, të largohet ky? Jo, prit. Të largohet ky, po gjithë për hallin e vet, po gjithë, edhe ambicia personale, hall është kjo. Edhe ambicia personale, edhe dëshira për të fituar, për të vendosur emrin, edhe një herë tjetër. Hall është kjo. Nëse do të thuash diçka. Po i bie cep në cep dhe nuk shpall edhe çdo mendim ndryshe si italianin armiqe të bashkëpunëtorë të tjerë. Asnjë s'ka shpall mendim ndryshe. Vetëm për një arsye. Se sot çfarë sot e prente, ditën e hënë shkon atje tek Spaku dhe te gjykata e posaçme dhe respektoj institucionet. Kta ka thirrur, ja pra ta them unë arsye pse i bie cep në cep, se s'ka njeri në moshën 82 të mos pushoj kockat e të rime në i prit me mbesit. Që kur të shkoj atje, të thot aty ka thirrur kryetarin e opozitës. Kaq e thjeshtë është. E qartë mirë. Edhe faturën e merr gjithë partia. Dhe kjo parti me zotin Berisha maksimumin e ka 500-ën, që vajti dhe nuk e di sa do ta ketë më, dhe me 50 deputet. Ka 83 ai të cilësuar, i ndryshon të gjitha vetë. Ndërkombëtarët janë aktorë. Falenderoj shumë Reldar Deda, Poli Hoxha, faleminderit që u bët pjesë e kësaj bisede na dy CNN. Shumë shkurt një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak, flasim për negociatat, situatën politike në Kosovë, për zgjedhjen e kryeturit të shtetit. Ne jetojmë online, punojmë nga kudo e komunikojmë me kudo. Shikojmë, komentojmë, postojmë, bëjmë pagesa me një klikim pa e menduar shumë. Edhe të veçlit tanë e shohin kurreshtjen online. Por, a jemi gjithmonë të sigurt? Me DigiSafe, çdo klikim është i mbrojtur. Mbroni të dhënat dhe identitetin tuaj. Siguro botën tënde digjitale me Digicom dhe